mbrëma gjithve, me një piesë nga ju njifem, me piesën tjetër kam derin të prezentojmë, t'ju përshëndes, t'ju roj suksese në rrugën e shkurtër për nga koha, por të pamat nga sfidat që do të kemi, nga objektive dhe nga qëllime që ne duhet të arrim, kjo është një rrugë që ne do të japim mundësinë për të vlerësuar veten, për të bërë realitet objektivin rrugën që ka nisur Shqipëria. Ajo që ne kemi të qartë dhe të qetë sot, është sepse në këtë skuadër fitusish, puna jonë është një punë jo aqe e vështirë për të arritur objektivin, sepse rezultatet janë të dukshme, nuk ka lojnjatë që nuk e shef, nuk e shion, nuk e gëzon. Tonë punën e nisu në 8 vite, punën e Partisë Socialiste, të qeverisë, të kryeministit Edi Rama, Vlora ka qenë e njohur për dhimje, për lot, Vlora e 97-ës, Vlora e lotëve të gjakut të Otrantos, Vlora e hequr zvarr nga politika. Në këto 25 vjet, në një jetë pa kuptim dhe pa dëshirë për të jetuar asnjë vlonjat, asnjë qytetar, por dhe një turist që vinte këtu ikte i trishtuar. Kam dëgjuar që në politik shumë njerëz e shprehin kur kryeministri i Shqipërisë shpreh diçka dhe kërkon të jetë i barabartë edhe me të tjerët, dikush thot po na prish me aleatët ose me ata që na mbështesin në rrugën tonë drejt integrimit. Ne nuk mund të ecim drejt integrimit nëse nuk vlerësojmë dhe respektojmë veten tonë rreth parë. Më besoni, dua t'ju them një shembull, kam pas rastin që me kryeministin Rama të takojmë në Gjermani, në Bruxell dhe më gjërë, edhe në shtetet tjera, por në takimet që ka pasur me të huaj, përveç kryeministit Rama, asnjë tjetër nuk na ka bërë të ndihemi krenar. Sepse në një rast ka pasur një ish ministren e drejtësisë të Gjermanisë 8 vjet dhe një senator të nderuar, Hildegard de List, Rama komunikon dhe drejt për drejt dhe në një moment po shikon dhe telefonat dhe këtë në përgjigje dhe ngrihet dhe komunikon në telefon dhe këtë përsëri. I kërkon falje, i thot që më duhet të qohesha sepse ishe një çështje emergjente. I thot ai zotri, për këtë që bëni ju vlerësoj dhe ju jeni një rrugë që na bindni ne që Shqipëria do të heci në rrugën e duhur. Prandaj ju them, besoni tek kryeministri, besoni te Partia Socialiste, çdo vot për Partinë Socialiste është vot për fitoren, vot për të ardhmen, vot për familjen tonë, vot për Shqipërinë, për në Bashkimin Evropian. Faleminderit.